Mirëmbrëma edhe sonte të nderuar teleshikues të nat yjesh këtu në Top Estrada TV. Ju themi mirëmbrëma dhe mysafirëve që i kemi në studio sepse ka startuar tashmë ky emision i vazhdueshëm i programuar për sonte, sepse kërkesat e vazhdueshme që kanë qenë gjithandej për të pasur yje të ndryshme në programin ton vazhdojnë të vinë prezantim. Unë do i them përpara mirëmbrëma Rovenës. Mirëmbrëma, mirë se ju gjeta. Do të vazhdojmë dhe do prezentojmë dy vlezrit që ju jeni mësuar t'i kemi zakonisht dhe t'i shikni në emisionin burimor të tyre, por sonte do flasim për diçka tjetër. Do flasim për muzikë dhe do këndojmë së bashku. Mirëmbrëma, vlezër të nderuar. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Jashari dhe Idajeti, me shumë respekt do ju thras në emër sonte sepse dua të bisedojmë lirshëm dhe të kënaqemi së bashku. Kënaqësia jone është po. Kërkesat kanë qenë të shumta, që sonte nga bashkëpunimet të mëdhaja që keni pasur të këngëve të ndryshme dhe prurjeve muzikore në këto vitet e fundit, duete të ndryshme me Rovenën, por dhe këngë melodike gjithandej, çmimet fituara nëpër festivale, sonte prezantimi do të jetë vetëm për ju. Ju faleminderit që jeni në studio. Faleminderit edhe ju. Faleminderit për ftesën. Dhe të nderuar teleshikues, do t'ulemi për të bërë këtë natë festive me këngë dhe natyrisht me shumë sekrete, sepse do rikthehemi në ose do të ndalemi në enciklopedinë këtyre, sepse tani më kemi se për çfarë të flasim. Na tyesh këtu në Top Estrada. Së bashku të nderuar teleshikues, do të ndalemi në prezantimin e sonte, sepse emisioni natyrisht do të jetë shumë me këngë të bukura. Absolutisht kërkesat e shumta kanë qenë të juaja, sepse ne kemi dhënë një informacion për ju, sepse mund të na shkruani dhe të na kërkoni yjet tuaj që doni të shihni këtu në Top Estrada. Së bashku me maestron Ilir Abdurrahmani që sonte do të na kënaqë me muzikën e tij, do të këndojmë live me Rovenën dhe do të jemi së bashku me vëllezrit Said Ju. Por fillimisht unë do ta nis me idenë e prezantimeve. Ju jeni mësuar gjithmonë të prezentoni këngëtar në emisionet tuaja. Por sonte prezentoheni ju. Jo që s'jeni prezentuar, sepse ju keni një jetë me televizionin, por keni pak stres? Jo, stres nuk kemi, por para se me kalon në stresim, që përshëndes edhe njëherë, që përgëzoj për këtë emision dhe u dëshiroj suksese, sepse kjo është emision i ditë duket, dhe dëshiroj që të keni suksese dhe yje të keni këtu gjdo javë. Përsa i përket stresi këtu, e njëri është interesant. Ne në për festivale, në për koncerte kemi dalë nuk e di sa herë. Mirë, po kur dalim do një koncerte për festival, vetëm lëvizim, vetëm këndojmë, si dja bëjmë, si do dalim, që ishë dalim, dhe më thënë, stresi dhe emocionet egzistojnë. Edhe kësa i radhe egzistojnë. Për shua se, shqyqatër, kamera e vogël, po mu më duke se i shofë krejt njëzit anë mba në botë, s'ku janë. Tele shikues gjithandeja, po? Po. Ju, për shembull, si ide? Unë nuk jam i stresuar. Por një gjënë të e për më mungon. Më mungon sonte veshja kombëtare. Jam mësu me veshje kombëtare dhe të them të drejten më vinë sikur diçka më mungon shumë. Por e kthej me njëherë dhe them nuk jam në odën nga tradita. Sonte të jemi në natë yjesh dhe e mbanë edhe kështu. A ka yje më të mirë se ju? Po, me Rovenën, si i kemi halet ne? Rovena, qa bëmi Rovena, si e? Mirë jam. Çdo gjë në rregull. Faleminderit shumë edhe njëherë që naftuat në këtë emision. Unë kam shumë qef të këndoj se sa të flasë. Për të folë, nuk flasë dhe aqë. Sidomos live. Kur bëhet fjalë për live, kur më thatë që live do këndosh, erdha me vrap. Sa e bukur ideja. Sonte do këndojmë këtë ta kemi parasysh natyrisht. Jemi gjithmonë dhe çdo javë me prezantime, me emisione rapsodike, me shumë këngëtar të ndryshëm që parakalojnë dhe prezentohen sepse ju aq mirë dini të përzgjidhni të gjithë emrat e muzikës folklorike dhe i prezentoni sepse kur ta vërejmë në të gjithë trojet shqiptare, me gishta mund t'i nëmërojmë sa emisione kemi. Sa e vështirë është realizosh një emision të tilë,
Dhe Top Estrada njifet më dhe prezentohet pikrisht me emisionin tuaj. Blerim, puna është se në fillim, kur e kemi filluar këtë emision, emi ju dhe kemi biseduar me ideti se a thu val do të kemi njerës. A thu do që përgjigjer ftesës son rapsodet e vendeve të ndryshme, trojet të ndryshme shqiptare. Mirë po, falë Zotit që njofim një numër të madhë të rapsodve, kështu që ju a besoni se në terminit i kemi të zanurat të gjitha. Kështu që në ndërmjet terminive gjyrojme dhe ndoj grup qeta por rapsod se i përgjigjer ftesës, me gjithë që vinë dhe i shpëllosin vlerat e tyre folklorike, që ka që për ne është një kretësi e madhe. Sepse, si the vetë, se me gishtat njife në to emisione, në për televizione, emisione burimore, folklorike. Folklori është baza e gjithë këngëve duke filluar nga folklori, pra kënga popullore Shqipe, pas të i kalonë zhëndre tjera, zbavicar, gëtuse, e shumë zhëndre tjera, fillojnë pikës pare prej folklorit. Dhe ne shqiptarët folklorin e kemi mjaftë të pasur. Kemi pasuri të madhe, do të thënë një thesar, në cilën tref të prekish, thesari buron dhe nuk shteret asnjëherë. Pra dhe jemi shumë të kënaqur që nuk e kemi rand që të ftojmë edhe mos në avin. Po të gjithë jenë përgjigjur ftesës dhe kanë marrë pjesë në atë emision. Në fatë, gjithmonë kemi dhe emra të rinj që ne nuk i njohim në tradit, që nuk i shohim sepse janë këngëtarë që këndojnë në për grupacione, në për vende, në për festivalet të vogla dhe ju jep një hapsir. Sa është e bukur dhe sa është e vështirë të punohet me këngëtarë që janë rritur me muzikën, por që ndoshta u mungon emri në atë karrierën profesioniste që jemi mësuar ne të shohim gjithandaj në YouTube. Blerim, të merresh me një profesion, të merresh me një udhëheqje të një emisionit, nuk është edhe shumë kullaj. Për shkak se emisioni, të cilin e mban, kërkon misafir. Ne atë nuk e kemi problem për shkak se pjesëmarrja jonë gjatë karrierës tonë në për festivale, koncerte të ndryshme, në për treva të ndryshme, si që është Kosova, Shqipëria dhe këtu në Maqedoni, ne mundëson neve që ne të jemi në kontakt, të bisedojmë, të afrohemi me rapsot të ndryshëm, sepse në një festival ku që mbahet shembull në Tiranë, ai është gjithkombëtar, dhe në atë festival, marrin pjesë rapsot nga Kosova, Shqipëria, Malizi, Maqedonia, Preshevë. Do me thanë, është një grumbullim i rapsotve dhe një pjesëmarrja jonë, ku ne marrim pjesë në atë festival, na ofron me rapsodët dhe aty bisedojmë, njifemi dhe kjo na ndihmon neve shumë. Por, edhe rrjedha e emisioneve folklorike se rapsodi për të marrë pjesë në një emision duhet ta njeh ku shkon dhe duhet të di të shef e emisionin, kështu që ai të ndjehet mirë dhe ta pranoj ftesën kur ju ofrojmë ne për një pjesëmarrje në emisionin tonë nga tradita. Këtë nuk e kemi problem, se kemi miq e shok të cilët kryesisht merren me folklor dhe ajo na ndihmon shumë. A ka shumë njerëz që merren me folklor dhe e duan këtë muzikë? Sa u përket trevave tona shqiptare, rapsodët nuk mungojnë. Por shumë rapsod i ka larguar nga kënga edhe mërgimi. Unë shoh se në rrjetet sociale që shumë rapsod kontaktojnë me ne në përmjet Facebookut dhe shqipet se ata kanë dëshirë të marrin pjesë në emision. Do me thanë, një numër i atyre rapsodve është larguar, jenë në mërgim. Por edhe këtu, ka rapsod sa të duash. Nuk mos flasim për Kosovën dhe Shqipërinë.
ato janë çerdhja ku kënga rapsodike me të madhe kultivohet. Edhe pologu. Pologu ka rapsodë, por diçka rapsodët e pologut në, nuk janë aktiv, nuk punojnë. Në ofrimin e tyre që ne ju kemi bën, që ju kemi bën ftesë për në, në emision, një numër i tyre nuk janë të përgatitur. Do me thonë, obligimet familjare që ata janë të angazhuar, nuk ju lanë ko të meren me ushtrime, me këngë dhe të pregatitin një emision, një numër të caktuar të këngëve për emision, dhe kështu që shipet një zbehje. Por edhe këtu ka disa grupe që punojnë. Do me thënë, kjo ndoshta ka ndodhë për arsye se nuk ka shumë manifestime si për para shumë vitesh kur në çdo aheng, edhe pse ka filluar ritmi tani, do flasim pak më vonë për këtë, po tani, herët e kaluara ka pasur më shumë tubime familjare, shoqërore në Porroda, një manifestim në fshatë dhe umblidhë dhe gjithë katundi këndonim këngë folklorike. Do është edhe kjo mungon, ose është një koncept i asaj që mungojnë në rapsodot? Shqyqo, është vërtet se për para e kërshpallosën e Porroda këngët, i këndona për dasma, sepse dasmat nuk është bërë dasëm pa folklor. Mirë por në të kohën e fundit të nëj është rikëthi. Për shumë në dasëm, muzikë populore dhe një orë ndarë një sofer për folklor, që do në të thotë tani është gjallruar. Ku thajtë e të pares, pologu e je përshiu pologun të tërë, do me thëse pologu kapë gosivatet e toa. Mirë po, fjala është për grupe të toare. Nuk është fjala për gosivar, polog kur tha. Në të toa ka grupe që i dim ne, po tha nuk punojnë, nuk e në pregatitur. Është e vërdet, nuk e në pregatitur, dhe edhe pse ka grupe. Ndërsa, përse i përket në gosivar, në gosivar, ku të prek është ka këngëtar, folklorist, do me thënë, kemi thënë dhe themi, janë një qerdhe, janë zakonisht e pasur me folklor, me thesar folklorik. Kështu që gosivari ka grupe dhe i përgjigjen e ftesës kur t'i thirish. Në të tovë diçka ma e zbehet. Në të tovë kemi pas grupe nga fshatrat, kemi pas prej kamionit, kemi pas prej Tearce, prej Slatine, edhe këto jenë grupet, e s'ka tjerë. Po, edhe pse ekzistojnë, tash nuk punojnë. Do me thënë, një dritare e madhë është televizioni Top Estrada dhe emisioni juaj që i prezentohë këtë këpër. Ndaj ne mundohemi me çdo kusht që ti gjejmë ato këngëtar, ti gjujmë ato këngëtar, ku në dëgjojmë. Por shumë kemi pas një rast në një këngëtar nga Vozovca, a i ka kënduar herët, ma herët, mirë po në gurbet, ku thajnë e ti mërgimi, edhe një të shonë në Facebook une, këndon të bukur. Edhe me një herë eftova, pa i tha, unë i thash më basë nesër të dishë, tha po më basë nesër shkojnë në Zvicër, thash nesër, a je pregatit të tha po, erdhë dhe me të vërtet duhe një emision jenë zakonisht i bukur. Dhe një knajsi e madhe jona që arritëm të kemi jetë këntarë. Në fakt, e keni pritur këtë jehon të madhe të emisionit tuaj, sepse unë kam parë dhe kam verifikuar që mesajët u vinë nga Shqipëria, nga Kosova, nga diaspora gjithandej. Ka marrë jehon të madhe emisioni juar? Unë të më drejtë të blerim nuk e kam pritur. Dhe tani kur po e shohë se paraqiten prej Kanade, prej Alaske, prej Amerike, prej Australie, prej Turqie, prej vetë, me të vëtet është një knesie madhe. Dhe knesie është aqe madhe që edhe arritëm ne që në përmet televizionit tonë, Top Estrada, deportojmë edhe atje. Edhe kur e shohëm se ne deportojmë, tani për ne duhet të angazhohemi pak më tepër, që të ju japim atinë më tepër këngë, sepse ato vetë thunë, ej, na knaqët, relaksimi madhë për ne, jeni një dritare që ne afroni ma afor vend lingjes, kjo me të vërtet është diçka mirë. Do vazhdoj kjo emision, apo e ka të reduktuar kohë? Blerim, këtë pyetje që e ban ti, ma ka ban mu edhe një rapsod. Rapsod në otë. Gjatë bisedës që zhvillonim ne, a i tha, baci ideje, tha, a ka mundësi të të pjesë diçka? Tha, shurna. Ashtu si të pjesë, unë pjete edhe ti. Tha, shumë emisione,
në shumë televizione, vazhdojnë një vjet, dy vjet, tre vjet, dhe një dit e she shuhen. Tha, a mund edhe emisioni tuaj t'i ngjaj kjo? Mu më përqeu kjo pyetje. Unë ju përgjigja kështu. Thash, shiqo, emisioni folklorik nga tradita do të shuhet atëherë, jo të shuhet, por mund të mendohet qa do të bahet atëherë kur vëllezërit Jashar dhe idejës të idiju nuk do t'jenë. Derisa ne jemi gjallë, kje emision do të frimoj dhe atë ta garantoj. Por, edhe nëse ndodh kjo, atëherë përsëri them se emisioni nga tradita nuk do të shuhet. Po si, ne kemi lanë dhe lanë pasardhës të cilët do t'a vazhdojnë rrugën tonë dhe emisionin nga tradita. Ne këtu në emision kemi Jetmiri, kemi Viganin, kemi Valdrinin, të cilët jam i sigurt se do t'a vazhdojnë mëtej këtë emision, sepse këta janë ata që ushqehen pikrisht me vlera burimore kombëtare. Dhe mendoj se ndërgjegjja e tyre nuk do t'i lejoj që ky emision të shuhet. Absolutisht, unë jam i mendimit që gjëja e mirë burimore folklorike që buron me shekuj nuk mund të zhduket asnjëherë. Do ndalemi vetëm pak, por emisioni unë sot tani fillimi ishte pak kështu serioz, ashtu kështu unë doju nxjerr nga vetja vetëm pas pak çastësh, ëh. Kështu që ne do flasim sonte si shok të Bozovs tun të moçëm. Edhe në Pollok. Por Rovenën si e kemi sonte? Rovena, na ke sjell një klip të ri, shumë pak kohë përpara. Dhe sonte pikrisht je për të prezantuar këtë klip. Faleminderit që na thuaj për këtë këngë të bukur. Atëherë ju falenderoj edhe një herë televizionin Top Estrada që më jep mundësinë, jo vetëm mua, por të gjithë këngëtarëve, domethënë që është super, do të prezantoj klipin tim. Ka dalë para 2 muajve, është një këngë e bukur, të them, po atë do e gjykoj edhe publiku, do e shoh, do e dëgjoj edhe do e vlerësoj. Është një baladë e shkruar nga Rifat Maxhuni, teksti muzika dhe orkestrimi i Fatos Sanolli me violin Arsim Berisha. Është një këngë e bukur shumë. E bukur, tani. Sepse mua m'ka pëlqyer jashtë masave. Kur them e bukur shumë, duket sikur e lavdroj veten për shembull apo ta bëj palesat madhe, po e lem edhe shikuesit ta shikojnë. E keni dëgjuar edhe ju se nuk është se ka dalë sot apo dje, ka 2 muaj që ka dalë. Nuk ka rasti të vi ta promovoj. Ju faleminderit. Dhe në fakt unë e kam jashtëzakonisht e kam pëlqyer atë këngë se ishte arritme me një soprano që kemi të bëjmë me ju, me këngë të mrekullueshme që na keni sjell të lehta dhe popullore qytetare. Tani gjetet një model tjetër. Unë këndoj gjitha këngët. Kam kënduar folklor, kam kënduar këngë Shqipërisë mesme, këngë të Pollokut bashkë me dy vëllezrit. Që nuk e kam problem. Këndoj edhe opera, ti e di shumë mirë. E marrim vesh edhe shikuesit. Edhe nuk përtoj të këndoj asnjëherë. Rovena është një këngëtare universale. Do të thënë nga Shqipëria, në Pollok. Ndoshta nuk më shkojnë shumë, po unë i këndoj. Je bukur. Jo, unë kam respekt të madh. Ma më pëlqen se çdo këngë është e bukur në ato vetë. Sidomos ato Pollokut janë, nuk e di se çka një melodi interesante, të lezetshme që të bën për vete. Më pëlqen. Keni pasur shumë bashkëpunime së bashku me Rovenën. Po, kemi pas disa këngë kemi bërë bashkë të Pollokut, një dy tre këngë kemi bërë, po tre këngë. Mua më ka pëlqyer ajo dile moj dile. Si ishte ajo ideja e diles? Po shija, është një këngë popullore e vjetër. Edhe kështu që ne me idetin e kemi kënduar, mirë po rastësisht u takuam një herë në Kosovë me Sallajin dhe Rizvanin, edhe thamë ta provojmë këtë këngë.
Dhe në refren ndërhinte edhe Rovera dhe në erdhë me të vërtet bukur, interesant, kështu që e kënduam bashkë. Dole një këngë e bukur. Është këngë e zezë, është këngë e mirë. Po me klipin, prut një realizim, pas që keni xhiruar gjithandej në Tiranë. Është bërë në Tiranë se tek produksioni For Infinite. I falenderoj shumë se ishin të shkëlqyer, kanë bërë një punë shumë të mirë. Unë për vete jam e kënaqur. I uroj suksese në vazhdim. Dhe në fakt ç'na solli ky prodhim? U kërkua gjithandej? U prezantua? Me thënë drejtën, unë nuk e kam bë promovimin në për televizione tjera, për shumë kam marrë këtu në fillim. Samir, që në vëllu pas pak qasë është dhe shofim. Dhe lash këtu, për diri sa edhe jetojnë të tovë, edhe i da jeti dhe jashirin i kam miqë të mirë, falenderoj shumë edhe Arifin, pronarin e televizionit, produksioni, Jahona produksion. Gjithashtu edhe unë sot këngën që do promovoj, titullohet Kur më ti me mua, që është një balad që të ka ndryshuar nga këngët e kaluara në këtë tanishmet. Po, do ju vi pak çudi njerëzve kur tani dëgjojnë, se jam se jam mësuar me këtë. Ne dëgjojmë më shumë popullore, folklor, këngët e pologut, këngë dasmash. Sa bukur. Kur do dëgjojmë baladën atëherë? E do të ndalemi te kjo ideja. Për çfarë arsye nuk u titullua? Unë do të ndalemi te ajo ideja e prezantimit të emrit. Kemi shumë këngëtar që këndon vetë ose që lidhen vlezrit se dyu, por juve gjithmonë ju theksojnë me vlezrit Jashar dhe Idajet se dyu. Blerim, ne kur kemi filluar karrierën tonë, fillim, edhe bile kemi pas vlezrit Jashar dhe Idajet se dy Bozovca. E kjo Bozovca në detiron të që të bëjmë vlezrit Jashar dhe Idajet se dy Bozovca, edhe mirë po në kohën e punë më ndaj e hoqë më zovë, sa e banë vlezit Jashar dhe Idajet se i diu. Po, bile edhe në për koncerte, festivale, kërë shumë, si keni dëshirë të ju thirim, vlezit Jashar dhe Idajet se i diu, apo vlezit se i diu. Ne themi edhe vlezit se i diu, edhe vlezit Jashar dhe Idajet se i diu. Mirë po, janë mësu e vlezit Jashar dhe Idajet se i diu. Edhe, ta shkëngenesht. Një jetë me muzika. Unë do bëjtë ca lojra interesante, po ideja është kështu, duhet të këthehem pas në ko. Në atë kohën kur nuk ishtë Facebook, WhatsApp, YouTube, Viber, Instagram, e kështu të tjera. Ju keni performuar, keni kënduar gjithandej, por si i bënit rezervimet muzikore në atë kohë? Sepse, ju ndoshta në fshat ose në qytet dhe duheshtë të ju thrasin nga Shkupi. Si arrinin njerëzit një muaj kohë për t'ju gjetur juve, apo si ishte puna e menaxhimit? Kjo më intereson mua. Sa interesante. Kur kemi filluar të këndojmë, ne kemi filluar në për kaseta, audio kaseta. Do me thënë, audio kaseta privat ishin. Pastaj, kaluam edhe në incizime për shembu të audio kasetave, sepse ne, kur u ha fabrika e kasetave në Prishtinë, ka qenë vitit 85, dhe ne kemi qenë ndër të parët bashkë me Sinan Lasaliun, Ramadan Krasniqi, ne, Lutëria, Gjami, Shqipe Kastrati. E kështu që bëm kasetën e parë, u titullua ansambli Qiftelia. Dhe pastaj filluam të këndojmë këngë me folklor, por kaseta private. Dhe kasetet private i shiqin në për të tovë, në për po, trejt. Dhe, në për trejt të ndryshme. Dhe njerëzit e merë një kasetër, ku shenë këto, si janë këto, fillimi ka qenë këngë dashurie tona dhe ishin këngë ritmike, këngë dasme. Edhe dal nga dal, neve në lindi ideja që ne shkojmë darsëm me muzikë popullore. Mirë po, përsa i përket muzikës popullore, ne kemi vujt shumë. Përshkak se shqiptarë shumë pak ka pas me orkestrë popullore. Ne jemi detyruar të marim, ma theja për mund të themi lirisht, kanë qenë romë, mirë po, ato romë kanë qenë të atilë që e kanë përcjel këngën e bukur, Shqipe. Sepse ne u thushim që kjo këngë duhet për cilë kështu si këndohet. Edhe këngët tona ishin mjaft të popularizuara, sepse një numër i madh i këngëve që atëherë ne i kemi kënduar, sot janë hite, bile shumë këngëtar edhe kanë arritë të popularizohen bile edhe më tepër se ne me këngët tona. Për shembull kënga Moj e Moj rrugë gjatë, Unë i Mollë të Lidardh, Dado të Sheskutashe me Lara, Në Balkon të Pashtatin, Në Balkon të Pashtatin, E Mora Kuferin, O Pampur të Pushin Telat, e shumë këngë të tjera, që janë këngët tona,
E kështu që duhet të thëmë, ku njeriu e ka një material të vetin, vetë e këndon, vetë ja gjemi rudin, edhe normal se është dashura e këngë. Pastaj, deri atëherë, nuk ishte këngëtarë që i këndon të këngët e pologut. Kretë këndoshin këngë për shembull të Kosovës, Shqipërisë, ne jo, ne fillojmë këngët e pologut. Edhe si tha me kjo Rovena Parës tha, këngët e pologut janë shumë të dashura kur e ndëgjojnë, melodit mira, tëmbla, janë melankolike. Edhe ajo melankolia, mënyra e këndimit, e detyron të njeriu që edhe ritmike, që shkojnë në përdasme. Edhe kështu që atëherë numri i këngëtarëve grupit ishin të vogla, kemi pas Kamava Ki, kemi pas dasma, tre darsa për një ditë. Dhe njerëzit kur vinin darsma të ne në shtëpi, tamam ile sikur njerëzit kur shkojnë të ndonjë mjek të shërohen, rendi u bante 20 vjet, 30 vjet, prishin rend kush të marrë jasharin dhe i deti në dasëm. Kështu ka qenë atëherë. Në fakt, kush ishte ai kryesori që përzgjidhte tekstet e këngëve? Ishin këngë të cilat i këndonin njerëzit dhe ishin këngë burimore, apo kishit tekst shkruar special? Fillimisht ne kemi nisë me këngë burimore. Mandej, kemi pas mundësi që atëherë të bëjmë edhe disa tekste tonat. Por, ne numrin më të madh të këngëve i kemi këngë të cilët janë kënduar në Malsinë e Sharit e në Pollok, në përgjithësi. Këngë që janë trashëguar brez pas brez. Përso për këtë teksteve, ku përmede, nuk e kemi rënë për teksten. Mund të them drejt, janë një rast konkret. Ishim në Radio Shkup në Qizim dhe terminin e kishim ne 3 orë. Dhe kështu arritëm që mbrenda 2 orëve në këngët, ato që ishim, kishim caktuar 6 këngë, i Qizu me njerë. Edhe i kompozitori, producentin a tha njeve, tha, ej, ndo një këngë tjetër e s'kejnë, ndo një këngë gurbeti, ja? I dhe ti tha, jo, s'kemi, thash, po, kemi. A më ki nuk e din të qka do të bëjmë. I thëmë, dhe të mere qikteli, edhe ndo gjoj e qikët melodin. Ja dhash melodin këngës, a më këngën pashkruar, e pashkrujtur kënga. Dhe kënduam këngën e Mora Kuferin. Si ishtë kënga e Mora Kuferin? E Mora Kuferin isa nga të toga, ndalëm me që të miroj nalë, se në Gjermani shkova. Të që të rrugën barur, birë, ma banë muhalad, se i kam bushur vjetën nara në dëshës ma gjëngjallë. Mirë po, teksi ka lindë spontanisht, jo e shkruar. Po si, po atë ditë, para se me shku në një qizim, daja im shkojnë Zvicër dhe gjyshe e përcolë, dhe ne. Dhe mu mbetë në fjala gjyshes ku tha, u dhe marë me nara, banë muhalad, se ndoshta ma nuk gjysh gjallë. Edhe kjo më preku mu shumë edhe me njerë e shpreha në këngë. Do me thënë, 5-6 strofë këngë, jenë ba spontanisht. Pas i e kryem këngën, a i kompozitua i tha, producenti, jashar tha, tekstin. Thash, nuk e di. Si nuk e din. Thash, po, unë e këngën e bëna spontanisht, aty e ti. Thasive, pa atër e kemi lëshua këngën, e kemi ndëgju dhe e kemi shkruar. Preja ditë, e sot kënga kam betë hit, edhe do të ngele pres pas vresi. Shumë e bukur ka qenë kjo. Ashtë kanë gurbeti që në medë vërtet të ndjekë zemrën. Po, palatrisht, dhe që është trashëguar, më pas taj është kënduar gjithë ndekë. Po, dhe gjithmonë këto këngët kualitet kur bohen, ta themi këshu, ngelen, gjithmonë. Që bëhen aty për aty në fakt. Bëhen aty për aty. Dhe ideja është që duat të dalë edhe tek një pjesë tjetër interesante. I theksuat pak më herët dasmat, manifestimet që i keni qenë ndoshta të parët këngëtar që keni performuar në prahenjë në atë kohë që nga vitet e 80-ta dhe 90-ta ku shumë pak manifestues ose këngëtar kanë kënduar dhe ka pasur që kanë ardhur dhe kanë kënduar gjithandaj. Fokusohem tek një, nuk e di nëse është e vërtet, por fokuson te ajo ideja që vërtet kishte aq shumë njerëz që undiqin dhe këndonin në dasma, ku dikush më ka thënë që në një fshat është rrëzuar dhe balkoni i shtëpisë kur performonit ju. Blerim, dasmat të cilët që në bëhen në atë kohë kur ne kemi shkuar në përdasma, sot mund vetëm të ndrohen. Ne me të madhe kemi qenë në përdasma, sidomos në zonën e Gostivarit. Këte e them, sepse
edhe shikuesit, dashamirët ton nga Gostivari, mund t'ju kujtohet. Në një darsëm në Gostivar, shembull, darsëma është ka qenë në pshatin Debresht të Gostivarit. Kur kanë kuptuar se në adarsën janë vlezrit Sejdiu, aty janë grumbullu nga gjitha fshatrat e Gostivarit dhe kanë ardhë në darsën. Aty në adarsën, ne themi, kishte aq njerëz sa edhe gjilpëra nuk binte poshtë. E ato darsma kanë qenë, janë bërë atko kështu. Nuk i merte obori njerëzit të cilët mërshin pjesë në ato darsma. Prandaj them, edhe që është ma më rëndësi, ishte knajtësi jo ne që këndoshim në ato dasma, por ishte knajtësi ti dëgjosh edhe grupet tjera, edhe pse ishin shumë pak, por ishte knajtësi ti dëgjosh, sepse u këndonte vetëm Shqip. Atëherë, tamam kur ta dëgjosh e muzikën dhe këngëtarin duke këndu, tamam e shifshe se dasma frimon Shqip. Që ka një dallim shumë të madh nga sot. Këngët, dasmat nuk janë bërë në atë kohë pa këngët tona. Dhe prandaj nga jo kohë, ata këngë aq u popularizuan sa sot janë bërë edhe hite. Nuk mund të imagjinoshe në një darsëm që mos të këndohet kënga Unë një mollë ti një darë. Atë ko, këngë teksti bukur, këngë prologu, edhe ritmike. Por ajo këngë, edhe sot e sot, këndohet dhe nuk ma merë mendja se kalon një darsëm dhe pa u këndu kjo këngë më te përse 4 herë, 5 herë. E bukur. Do me thonë këngët kanë ngellë, nga jo kohë kanë ngellë. Në fakt, Rovena, i din të dy shtresat e dasmave, ahengjeve, manifestimeve, si janë në Shqipëri dhe si janë detovë, sepse më shumë tregu në ke këndej dhe gjitha ndej performosh në vendin tonë, po në fakt, si bëhet një dasëm në Shqipëri, dhe si është bërë për para shumë vitesh, flasim këtu për vitet e 80-ta dhe 90-ta, a ishte në atë kohën e komunizmit e lejuar që të ketë dasëm me manifestime, me tradicionale, me kështu, me këngë, me valle, me kështu gjëra? Atëherë në vitet e 80-ta, unë se maj me në shumë, se... Po të 90-ta fillimet, për shemull? Të 90-ta ka pas edhe dasëmat janë bërë gjithmonë gati si këtu. Nuk ka shumë dalim. Unë bile këtë verë që isha, që kisha një dasëm Shqipëri, nuk ka dalim, absolutisht. Këto këngë që këndojnë këtu, këndojnë edhe atje. Atje vetëm se ka disa regula, do me thonë, në përmjet, se fillon dasma në orën 8 dhe mbaron në orën 4 në gjesit. Dhe nuk është si këtu të ne, për shumë që këtu të ne, po e them se unë jam këtu tani. Këtu është vetëm merë valen, rreth e rreth. Kurse atje të ne, se cili në hesat vetë. Për që vetë, dajat vetë, për shumë. Mu bëri përshtypi se në fillim qoj familja nusës. Do lunin 15 minuta, do uleshin, qoheshin gjadalarët, pasaj halat, pasaj tezet, me radhë. Edhe ishte një atmosferë gëgja e mje. Plus, do me thënë nga mesi, do me thënë pa ushtru buka, aty shtrojt buka non-stop, do me thënë nuk ka orarë se kur dështrohet e kur dështrohet. Erdhen valtarë, si këtu të ne që vinë valtarë, dveshur e shumë e veshje komtare,
edhe atje kishte e njëjta. Edhe prandaj mu duk njësoj se nuk kishte ndonjë dallim. Do, nuk ka dallim. Nuk kishte dallim fare. Shipe andej shipe këtej. Ja, është e njëjta, mos tamam se. Po ideja asaj që u ambientove shpejt me muzikën e Paul Logu, do thoj unë. Nuk e kam pas shumë të vështirë. Nuk jam pas shumë vështirë sepse për mua këto këngë popullore janë shumë atleta krahasim me ato që kam mbaruar vërtet. Si ishte liceu? Liceu ishte super. Merr malli për. Dhe nga që këtu nuk e ke liceun ç'bën? Më merr malli për ato. Unë këndoj ndonjëherë edhe në shtëpi opera. Po çka këndon për shembull? Ja, për fiksim, ja, për shembull si ide. Çka të shkon në mendje? Ta këndoj një këtani? Po, mos kjo është e bukur e kësaj. Jo, somano, trëna fili qilus, ty mirbili po këndon, dhe i vashë sinurja e pranë virus, këngën të me po e dëgjon, dhe i vashë sinurja e pranë virus, këngën të Sa e bukur është kjo? Sa e bukur është kjo? Aq bukur e këndon kjo, këtë këngë mirë, po edhe këngët e tovare këndon. Për shembull, po. Ishim në Dolneni në një festival dhe në Dolneni kjo këndoi këngën më shkon Gjermani për gjallë. Po. Dhe u mor çmimin si solistja më e mirë. Ndërsa ne dueti më i mirë. E si solistja më e mirë, edhe kemi qenë shqiptar vetëm ne. Vetëm ne tre. Dhe dy, do me thënë, ne di murëm vendin e parë, duhet i maj mirë, kjo morë solisja maj mirë. Do me thënë, qmimet i murëm ne. Nga dhe tonë, vetën nga të po. Po, në fakt, ju këndoni një stil të veçant të muzikës burimore të lekt populore. E di që i qanje do këngët e gurbetit, po, çfarë mund të na sillni tani këtë moment e pas kësaj zëri të bukur që na ofroi tani Rovena dhe tingujve magjik. Por si ide, nga opera mund të kalojmë në një pjesë që absolutisht nuk e di se çfarë këngë mund të këndoni, po do ta këndoni një refren të bukur që mund të shkojë në stilin tuaj. Meqenëse jam pak unë i ftohet pak si me grip, po do të mundohemi me idetin që ta këndojmë disa strofa një këngë. Shkon gjani sot aku të por, në ishbo të bdine. Shkon gjani sot aku të por, në ishbo të bdine. Shora pët me beza, po themrat me jeshine. Shora pët me beza, po themrat me jeshine. Ishte një refren i mrekullueshëm i këngës, por këto këngë gjithmonë u këndonin nëpër kërkesat e gjithandejme, nëpër oda ose dasma ose e kështu me radh. Po, këngët që ishin ritmik u këndoshin, sepse duheshin dhe valle. Dhe këngët e Pollokut janë aq ritmike sa ju atë kalojnë të gjitha këtyre këngëve që tani po i këndojnë. Shiqo, Blerim, unë nuk e di këto këngëtarët tonë shqiptarë, duke pas një pasuri të madhe, popullore, këngë popullore shqipe, dhe mos i këndojnë në përdasma, kjo është unë çuditem. Unë habitem si një merë një këngë, për shembull turke, rome, sërbe, çfarë ritmi. Po këngët shqipeve, këngët, veçanërisht këngët e Pollokut, janë jashtëzakonisht ritmike. Dhe bile edhe kombet e tjera, shumë këngë nga Pollogu i këndhudh, i këndojnë apo maqedonisht, apo edhe turqisht. Do me thënë, këto janë këngë, por duhet t'i këndojmë. Neve gjithë shka e huja në duket e mirë, ndërsa e jona, duhet t'a hudhi. Mirë, po ne e kemi ndajt besnik dhe nuk e kemi lëshuate. Dhe a ditë e sot, ne e kultivojmë atë këngë. Sa ishte vështirë për të mbajtur, për shembull, kur ta dëgjosh pa instrument dhe pa vetëm me një zë të parë dhe të dytë, ndoshta dhe të tretë, po
Ne jemi të mësuar me këtë lloj ritmi dhe muzike sepse kemi dhe muzikën toske. Tani kjo, por është një prurje që ndoshta po zhduket me kohën. A mendoni që mund dikush tjetër të arrijë për të rikë këtë model tuaj sepse shumë pak njerëz mund ta performojnë kështu si ju këtë lloj muzike? Blerim mu më vijnë keq ta them. Por nuk ma merë mendja dhe nuk shpresojmë, ne me vllahun shpesh e bisedojmë këtë problematik. Këngëtarët ton shumë pak tentojnë t'i ushtrojnë këta këngë. Edhe pse ju japim pak të drejtë, se nuk janë edhe thush të leta për t'i kënduar. Këto janë këngë që duhet ushtruar. Këto janë këngë që këndohen me ISO. Dhe këngëtari i cili e mban duhet të mbaj ISO-n, ai duhet të njeh shumë mirë këngën. Sepse të lloj këngësh nuk këndohen pazarin e dytë, pa ISO-n. Sepse pikrisht ISO-ja, zëri i dytë, ja jep fuqin, ja jep melankolin dhe ja jep ëmbëlsin këngës së sharit, të themi, këngës së pologut. Është një karakteristikë të këto këngët e pologut, të bizarshmëria apo polifonia. Ai që për cilë, kësa e radhe për shëmull i dajeti, e ka shumë më rancë sa unë. E di pse, sepse tashtë unë që u dheki këngën, më varet disponimi imë. Unë që se jam disponim sot mirë, unë e baj dridhje dhe i themi këndisje me lule, si i thonë Shqipëris, me lule, po, e baj këndisje aqë sa mjep fuqia zemrës, apo ajo dëshira për këngën, bukuria këngës, që aj e tash i dajeti do të mjehi mu që ka do të baj. Aj njëherit është e angazhuar të mbaj zërin e ditë, mos distonoj, e dita do të më ndjek mua se kur dhe televizi buzët, që edhe ta lëvizje buzën. A unë thashun, që se unë jam disponim, unë e bëj lëvizje, bëj lulle, e këndisi këngën, ma shkurt, kur një shofer e ka autostradën e gjarë, dhe është krejtë atyja, a i vëllavë vëzitën edhe pa timonin e doar. Por ka edhe diçka, në qovë se zëri i dytë, ajo autostrada, që thotë vëllavë, nuk është e drejtë. Dikund është e ngushtë, dikund është e gjërë. Dhe shoferi shkon, ne i thumë, në livadhe. Edhe me këngëtarin ndodhë kjo. Në qovë se zëri ditë ISO-ja nuk është stabile dhe nuk shkon në tel, ne i themi, ashtu si duhet, vallaj, zëri i parë që u dheqë do të aketë shumë vështirë. E në fatë, kush ju a dha idenë juve të dyve që në rinin të uaj të bëni bashkë dhe të këndoni këtë lloj muzike? Kjo është shumë interesante. Blerim, po shiqo, shumica e këngëtarëve dhe që janë vllazën që këndojnë të vëllezrit deci, vëllezrit këndojnë, se ato janë bashkë, nuk ka për shembull nevojë në që se këndojnë një shokë, ta di, a thua shpej, shkujta thirja, du të dish, hajti i marëm instrumentet, kështu, i kemi varët në morë, i marëm instrumentet, këndojmë, kështu, që kur je bashkë, edhe je me një vend, atër, shqyja më sharua se në Bozovës, para njeve, nuk ka pas këngëtarë, me folklor, me qiftelia, po, me instrumente. Ka këndohet gjyshë jo, ne kemi cekë disa herë, ka këndohet me polifoni. Mirë po, për cilës ka pas skavallë. Edhe kështu që, ajo, të nesim dikoj, ka erdha jo, ndoshta e trashëgimia, po se po, mi po nëzikja egzistonte të ne, egzistonte ajo kanga, mande unë fillova si maj vjetër për i deti filloj, edhe tash, ishte fjala, ku tha i deti se po që se distonon, zani dit, shoferi i thashkuar në livadhe, shtruhet për që a thuna kanë gjarë njeve, po, edhe këmë këndoj, edhe këj, jo se ka dash distonoj, mirë po ka dash të regoje se me skanune, qarë bënë? Të qarë bënë ti, po, edhe shkojmë nga kanë këndojmë, mirë po në për oda, se jo në qizime, në gjirime. Edhe këndojmë edhe këj distoron pak, këj distoron, unë këj gjatë unë të majtë, gjimë është be, i thomë,
Tha po, e pash, a mundesh ta bësh ti po mua jo. Që është shumë e lidhur njëra me tjetër, në fakt. Por, për para se të ndalemi tek një pjesë, sepse do të këndojmë live në këtë momente, duhet të ndalem dhe të falenderoj pikrisht në këtë momente një nga kompanit më të mëdhaja të mobiljeve dhe të mobilimit në Maqedoni, emër me tradit tani më në Tetov dhe në të gjithë Maqedoninë, për një kohë rekord mobilohet shtëpia juaj ku New Design ju ofron mobiljet më të fundit, oferta të jashtëzakonshme, mobilim i jashtëzakonshëm në një kohë rekord vjen vetëm për ju nga New Design. Mobiloni shtëpinë tuaj me luksin e vërtet, sepse komoditeti është në këtë mënyrë. Dhe tek Rovena do të marrim dhe do të mësojmë nga ajo pjesa e bukur që na këndoi live, çfarë muzike të lehtë qytetare do të na japësh tani? Atëherë, do këndoj këngën e Qomiles, që është një këngë perl. Perle quaj dhe unë. Perle quaj. Unë vdes fare për atë këngë, unë kudo që t'jem, unë kam qef ta këndoj. Po, ndasma nuk e këndoj dot se... E, është... Po tani, mos vdis, sepse duam dëgjojmë të zë tuaj, që zbashku me ju, maestro Iliri do t'na shoqëroj dhe shpresojmë të na knaq kjo melodi. Pa tjetër, faleminderit. Thank you.
Rovena Hoti, që erdhi me këngën Qomile, e një këngë mrekullueshme. Kjo është një këngë e Shqipërisë mesme, që na ke sjell në këtë mënyrë të mrekullueshme, të magnitshme. Jo, vërtet e ke qartë këtë këngë. Faleminderit. Në fakt janë këngë që të flenë shpirti. Më shumë të vjen të këndosh këngë Shqipërisë mesme apo dhe pjesë të tjera të krahinave tona dhe kështu me radhë. Thash edhe më parë që unë i këndoj të gjitha këngët, po që më flenë shpirt, tamam, normal se, ja, kush i flenë shpirt, këngët e Pologut. Edhe mua më flenë shpirt këngët e Shqipërisë. Po, ke një jetë në Tetovë dhe në fakt vazhdon të trashëgosh mbiemrin e Shqipërisë mesme. Po, më shkojnë ato lloj këngësh, të kam atë timbrin e zërit që... Po, jo të si këndoj këto tjera, ti këndoj, po... Me më shumë qef, ato i këndoj. Këngët e Shqipërisë mesme edhe këngët e jugut i këndoj. Çdo lloj këngë. Sa bukur. Mos ta çojmë. Unë edhe folklore dhe gjitha, kështu që mos ta përmend për s'dytë. Absolutisht. Dhe në fakt në këto minuta të fundit të emisionit do të ndalemi prapë te ajo koha e mëparshme sepse këtu dua të elaboroj atë idenë e muzikës hit që u shitesh atëherë. U mbaj mend si fëmijë dolën në treg kënga Gjarprit, një këngë që ka pushtu Pologun atëherë dhe nuk ishte shtëpi që nuk e kishte një kaset të vogël për ta dëgju, për ta kopju, për ta shumëzu dhe shpërndar gjithande në përlagje. Çfarë ishte kjo këngë, sepse tani ishte diçka burimore, ishte një këngë juaja, ishte me çfarë lidhje kishte kjo këngë? Kjo është një këngë popullore e vjetër, e teksti popullor, se dim kush e ka shkruar, e popullit. Mirë po, kur ta krahasosh se ai që e ka shkruar, nuk mendoj se ka pas as 4 vjet shkollë. Dhe në mënyrë me, do të them, figurative ka bërë kështu kacek po vjen gjapi me dimdhat kren. Do të them, këtu po shkon gurbeti, mërgimi, se gurbeti ka qenë tani gjithmonë aktual. Dhe kënga po vjen gjarpni është një këngë jashtëzakonisht që përshkruan gurbetin si shkon gurbet. Rrinë 12 vjetë, po vjenë gjarpin me 12 krenë. Do me thënë, gjithmon ka qenë i thëmbuar prej gurbeti, gjithmon gjarpin, do me thënë, helmi i gjakut, i helmuar, do me thënë, nga gurbeti. Kështu që shkon gurbet, shkohet për pak meta 12 vjetë, kur kthehet pastaj, narën se gjenë gjallë, e gjenë derën e mbyllët. Kështu që kjo këngë është, me dëvërtet, këngë gurbeti që është kënduar brez pas brezi. Por teksti i shkruar nga dikushi nuk e di para sa shumë. Trishtim maksimal i asaj kohe. Amor, sa tekst shkruesi mirë ka qenë ai. Po këngët e gurbetit s'diskutohet që atëherë kanë qenë hitet mëdhaja, po këngët e unë do them kështu, jo ushtarit, po askerit. Mbaj mend që në diçka që po punohet tani në një pjesë që do të dalë shumë shpejt, ndoshta si prodhimi juaj në një dokumentar të madh. Ju mblidheshit në fshat, me gjithë fshatin, nga njëra anë çanit dhe vajtonit që përcillnit ushtarin në ushtri dhe në anën tjetër këndonit dhe bënit shumë se faqja ajo është rritur tani më sepse ka pushkën në krah. Më elaboroni këtë pjesën e askerisë që i keni thënë ju në atë kohë. Blerim, kështu kanë lindë këngët. Kënga lindën në moment. Nëse e ndjen në shpirt momentin e përjeton, atëherë për një këngëtar ajo është një inspirim i madh. Ti ce ke pushkën, ushtari shkon dhe e dish se do të rije, sa do të rije, pas një viti do të kthehet dhe Kështu lindën kënga. Ja, për shembull, unë do të recitoj disa fjalë. Taj do të shkojsh, e flas në gjuhën tonë. Taj do të shkojsh asker bre djal, mu do mlash te nana. Kur të të bjere mali bre djal, do të shoj jorgovana. Djali thot, nuk të haroj hijen tënde, oj lulje e fushës,
do të arruj si retin tantë, mund dimqik të pushkës. Dimqik i pushkës. Absolutisht. Do të arruj si retin tantë, mund dimqik të pushkës. Do me thonë, këto janë këngë të cilat lindin nga vetë popli, nga vetë rasti, dhe këngëtari i cili ai që e ndjen qoftë këngëtar, qoftë shkrimtar që shkruan poezi, shumë lehtë ka të bëjë një tekst të tillë. Tekstet të flisin tek tekstet, tekstet në fakt kanë qenë shumë të drejtë për drejta. Sa melankolike, aq romantike, sa të dhimbësura, aq edhe për lumturi, po në fundin dhe fatin e kanë pasur shumë të drejtë për drejtë. Një djalë që dashurohet në një djalë që më falni dashurohet në një vajzë dhe përkundrazi të njëjtën monedhë ia kthen dhe vajza djalit. Janë shumë tekste të drejtë për drejta këngët e Pologut. Këto tekste, Blerim, këto tekste, një numër i madh i këtyre teksteve janë të dalura pikrisht nga gjinia femërore. Është shumë interesant. Ne njofim gra që i kemi në familje apo në miqësi që ka në vete një thesar shumë interesant. Këngë, ja, pikrish kjo këngë që i recitova unë disa reshta, është dalun mund nga ata gra. Ata kanë thesar këngësh, tekstesh që po t'i dëgjosh, me të vërtet bindesh se nuk mund t'i bëj asë një prozator, asë një shkrimtar i madhë. Dhe nga ato këngë që i kanë shkrujt dhe i kanë ato vajzat që thajnë të apo gratë që i kemi në farefis, nga ato këngë ne kemi mbledh shumë këngë, edhe kemi këngë prej atyre ne mund të themi 200 apo 250 këngë, të cilat këngë tani më janë përgatitura të të bëhen në libër, por edhe i kemi cek sepse ti përmendet pak më herët, tani po ne bëhet një projekt shumë i madh, edhe atë e bën Instituti i Vjenës. Bile këtë muaj duhet libri të delë prej shtipit dhe shtipet nga Instituti i Vjenës, shtipet atje në Moldavi dhe është në gjuhën angleze. Libri do të jetë 200 fletë, domethënë 400 faqe. Aty kemi edhe këngë që në libër do të vendohet edhe hard disku me 37 këngë tonat bashkë me melodi. Bashkë me melodin, këngë të kënduara të vendeve tona. Dhe nuk na ka lejuar që ne t'ju japim këngë të incizuara nëpër audio studio. Jo, i kemi kënduar direkt kështu ka ne ka incizuar neve direkt që don natyrale të jetë. E don të thotë të gjitha ato këngë që i kemi marr prej atyre grave apo vajzave që kanë shkruar atëherë, ne i kemi ato këngë. Vë kemi edhe meloditë, po tash pak më herët bënë një pitje se kush mas juve në qëse ju nuk vazhdoni, kime los këtë dizër shmëri mund të zhduket, po ne do të munduhemi, na jebë Zoti Imër dhe shëndet, që ato këngë t'i futim në nota, në partitur. Dhe, po që se hi në partiturë ato këngë, edhe në qëse ne nuk ka ambasineve kush t'i këndoj, do të derdi kushi që do të bëjë studimin ati në këngëve. E merë partiturën, o, pëthot, kjo mënirët këndimit, edhe do t'a këndoje ashtu si është numër në partiturë. Do në të thotë, ma kënga nuk të zëdesë. Nuk të zëdesë. Që në fakt duhet punohet për të apo? Po, duhet punohet, normal. Ne jemi të punu për atë, dhe shpresojmë që jemi qëndo shëmire dhe të jarin qëllimi. Në fakt, jemi gati të thuaj se në fund të emisionit, por ideja është, ideja asaj dile së bukur që ju e këri kënduar zbashku si një potpuri. Do të gjemë një refren të bukur për para se... Mirë që e ceke, pikrisht kënga dile moj dile, vjen nga ajthesar që unë e ceka pak më parë. Nga ajthesar i pashterur i atyre grave të malsi i sësharit. Në ato gjenë këngë si dile moj dile, gjenë këngë gurbeti, gjenë këngë ushtrije, gjenë këngë të ndryshme që
rall, kush mund t'i bëj sot. Dola në përbaqe, një lavadure paqe, lavadure paqe, jo dola në përbaqe, lavadure paqe, jo dola në përbaqe. Dine moj, dine moj, dile moj, dile, mos ma boj me hile. Dile moj, dile, mori goj bilbile. Dile moj, dile, mos ma boj me hile. Dojna ne javlije, njoj lula nër qërëshije. Lula nër qërëshije, njoj blëtën doj shatije. Lula nër qërëshije, o të men doj shatije. Dile moj, dile, mori goj bilbile. Dile moj, dile, mos ma bon me hile. Dile moj, dile, mori goj bilbile. Dile moj, dile, mos ma bon me hile. Dojna ne obo, mat ma dorë të barë dhe jem lau me plot halale. Mat ma dorë të barë dhe jem lau me plot halale. Dile moj, dile, mori goj bilbile. Dile moj, dile, mos ma bon me hine. Dine moj, dine, mori goj bilbile. Dine moj, dine, mos ma bon me hine. Me dile, moj dile, dhe në fakt erdhi dhe gati fundi emisionit që ishte mrekullueshme kjo pjesë e këngëve tuaja të panumër që janë burimore dhe që në fakt kanë mbetur në historinë e prodhimeve të këngëve që janë kënduar me zë. Sepse sa mira e mira e mira e dhjetra mira këngë neve na kanë humbur që nuk janë shkruar në fakt, nuk kanë mbetur në botime, nuk janë kënduar dhe më pas janë zhdukur sepse për një kohë janë transmetuar goj pas goje, po më pas taj tani rinia më i ka humbur si ide. Një fjalë të fundit tuajën dhe në fakt për dëgjuar më pas taj një pjesë tjetër të këndimit të mrekullueshëm Trovenës që do të na sjell përfundimin e këtij emisioni. Po përfund do ju uroj edhe një herë sukses dhe dëshiroj që këtë emision të vazhdojë edhe më tej, të keni mysafir të mrekullueshëm, ashtu si keni filluar nat ijesh, kështu që kjo nat le të kaloj me ijesh. Kjo është të keni sukses edhe... Po ashtu edhe unë, Blerim, ju uroj suksese, sepse kjo është një punë e mrekullueshme, por do shumë angazhim. Por shpresoj se do t'ja dilni për shkak se ju i posedoni këto aftësi dhe për kështu emision, kjo zonë, popli në përgjithsi, ka pas nevoj dhe unë ju uroj suksese në këtë emision, me këtë emision.
Faleminderit shumë. Rovena, një fjalë të fundit, jepi. Atëherë, ky është sezoni i dytë, mos gaboj unë që ju jeni me këtë emision, në atë yjesh, do me thënë. Ju uroj shumë suksese. Besoj se nuk kam çfarë të them më shumë se ti ja del në çdo anë, jo vetëm te ky emision. Faleminderit, po do dëgjojmë një përmbyllje të kësaj nate së bashku në këto momente. Atëherë un kam përgatit këngën e Ramadan Krasniqit, Ktheu shpirtin në largësia. Me vlezrit Sediu, Jashar dhe Idajet Sediu, nuk kishit në odën e përjafshme folklorike, por ishit në natë yjesh, së bashku me Rovena Hotin, por dhe me Maestro Ilirin që do ta përmbyllim këtë natë. Rishihemi me shumë shpresë javën tjetër. Miru pafsh!